t'ju tregoj një histori tjetër. Më kishmar një dite, uria shumë. Në xhep nuk kisha asnjë lek. Edhe po kthehesha për në shtëpi, isha shumë i lodhur. Uri kisha shumë. Si t'ja bëj, tha, si t'ja bëj. Pas një hanë, bujtin, restorant, si i thoni juve, edhe vendosa të hy brënda. Mos haroni, eh? Se në xhep nuk kisha asnjë lek. Urdhëroni në Astradin Efendi, urdhëroni e uluni. Bismillah, bismillah, bismillah. Urdhëroni për të ngrënë çfarë dëshironi? Gjellën më të mirë që ka guzhina. Si urdhëroni? Edhe një god ver. Oh, pa tjetër. Këtë e dua për gjutin. E ka marrë uria dhe atë të shkreti. Urdhëroni. Të lumë shimë duat. Dhe bëhtë mirë në Astradin Efendi. Ej, vala, ej, vala. O, urdhëroni, urdhëroni zonja, urdhëroni e ulluni. Se që më ka yur një kura lec këtu në oping edhe ma bëri këmbën plak, ma bëri. Ho, mirë se erdhët, mirë se erdhët. Urdhëroni e ulluni. Çfarë ju ka ndodhur në Astradin? Po shikoj për gomarin. Ju kanë afruar ca kalamaj dhe po ma ngacmojnë gjudin. Po ikni o kalamaj, ikni. Po shkini me gomarin tim gjan. E bella, bella. E ju mori e mira ju mori. Ah,
Do të këfë, do të këfë, do të këfë, do të këfë. Çfarë ju ka ndodhur në Astradin? Urdhro shikoje. Wow, e mirë në Astradin. Dëgjo këtu. Unë ta kemi të prerë. Gjell me miza, unë nuk paguaj. Jo, ç'është ajo fjalë? Na thirr shpejt padronin, thash. Të lutem. Atëherë unë do të paguaj vetëm verën. Jo, verën do ta paguaj unë, padronin të thash. Vera, është e paguar në Astradin. Dëgjo këtu, ha? Ma hëngre zemrën me të mirë, por erë tjetër? Prisni pak. Qau shkjo? E kefesh që është nga unë, Astradin? Dëgjo, se mos ndodhi më erë tjetër kjo gjë? Se për kokë të shtatë kalamajve do t'i them padronit. Nuk ta falmë, nuk ta falmë. E i balan, Astradin. Halla, kësa i thonë, edhe të mos kesh para, e të ashe të pish si pasha.